përpara se të kalojmë në një histeri kur kërkojmë që qenë cilën si njerëzit, është shumë e rëndësishme që të kërkojmë që njerëzit cilën si njerëzit. Dhe në qofë raporti është 100 me 1, pra ka 100 raste të dhunës e njeriu nda njeriu, për çdo rast incidentit të një kafshë me një njeri, unë besoj që shumë e rëndësishme t'i vendosim këto fakte në këtë lloj proporcioni përpara se sa të reagojmë. E dyta që besoj është shumë e rëndësishme, ne kemi filluar një trend i cili na ka rezultuar që për herë të parë, pas 5 vitesh, nuk po rritet më popullsia e qenëve trukës. E treta, gjithashtu shumë e rëndësishme, du dallojmë pak kompetencat e bashkisë me kompetencat e qeverisë. Është shumë e vështirë t'i shpjegosh një qytetari që për ndotjen mund të ndihmoj bashkia, kurse për zhurmën duhet vi dikush nga qeveria qendrore. Ndaj do t'i kërkojmë edhe ministrave respektiv, po dhe ministrit Çuçi, që këto kompetenca të shkojnë qartazi në krahun e bashkisë. Ligji thotë që kompetenca e bashkisë Tiranës është vetëm çështja e kafshëve trukës. Kjo është arsye pse do të kërkojmë që në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë të aplikojmë disa rregulla shumë më të fortë, sidomos për ata që kafshët i blejnë për t'i abuzuar. Dua gjithashtu t'i bëj apel qytetarëve që ndonjëherë reagimi histerik, jashtë proporcionit, duke helmuar kafshët e rrugës, duke vrarë kafshët e rrugës, nuk ndihmon. Përkundrazi e bën situatën më keqë.